Tregu i madh në Augustivar është përplot me speca të kuq. Tregtarët ankohen se nga viti në vit po zvogëlohet shitja e këtij lloji speci. Ndërsa qytetarët thonë se edhe pse çmimi për 1 kg nuk është aq i lartë, por arsye pse ata blejnë më pak sasi të specave të kuq është tek të ardhurat. Interesim ka shumë, ama qytetarët e shofin se shtrenjtë. Shtrenjtë, 38 dinar, 35 dinar shtrenjtë speci. Ama se është kiçmi. Ska speci. Klofët ka qënë avaja shumë dzefët, jonë preshkit e në skama. Ju prodhoni vetë? Jo, është blim, ne. Ne që kemi e-mail për prodhoh, kitë jonë presh. Jonë gjek kitë, e në ska. Speci dhe bëhet e në mashtrejt, e në nuk do kjetë kvalitet. Simi atosh, nuk veçëm që speci, dash qepat, dash patlijani, dash kitë prodhime, jonë mashtrejt e në ska kvalitet. Si pas tyre, kërkesa e qytetarve për blerjen e specave të kuq për përgaditjen ajvarit nga viti në vit po ulen. Qytetarët nga ana tjetër thonë se në bazë të cilësisë çmimi prej 35 denarve nuk është edhe aq i lartë, mirë po për shkak se tani më po hym në sezonin e dimrit, ku përveç turshive, nevojitet edhe gjëra të tjera, buxheti i tyre nuk lejon të marrin sasi të mëdha të specave. Si vjeta do bëjmë ajvarit? Për kësmet do bëjmë po, varet kush si. Për më unë nuk janë shtrend, për ka të janë shtrend, këtë dim. Si e shte së qmimi, për sa i morë ti? Unë i morë 3.80, 3 miliard 80. Për më unë nuk janë shumë. Po me vite qira si janë qmime? Vite qira s'këm qohë këtu, kujtë dim, si mjetë është vidi parë që jam këtu. A jeni pensioner nga jashtë? Po, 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 pensioner nga jashtë. Si e shtëmimi këtu në atje, ku jetoni, ku keni jetuar? Normalisht të është pak ma lirë, po në standardi është ma i dobet këto. Adjo standardi ma i nartë, shtëmimet jo pak ma nartë. Po si e shofë këtë martë ka ma malë matë mërë, ma kualitet. Ele pak shtëmimet, pak këtë javë, duket si ma të nartë për javës qëtë. Ka këfi se ceni të oto është të ti ka zhuva? Po në e zëmë 30, që 30, 50. Si janë shtëmimet në bazë të asaj që thonë tregtarët? Po, nuk e di, 30, 40 apo 50 denar, a është çmimi i shtrenjt? 30 denar nuk është i shtrenjt, ta kisha mbjellun edhe unë ma shtrenjt do ta jepja. Por ndryshe që të përgatisni të paktën 10 kavan ose ajvar është e nevojshme të blini të paktën 50 kg speca, dhe për këtë duhet të ndani rreth 1800 denar apo 30 euro.